Të ndëruar shikues, drejt për drejt në studio në editarit, jemi rëkthyër me tëftuarin e partë të këti mëngjesi. Zotë Jusen Osmanaj, ishë antari Komisioni Qëndror të Zgjedive nga e është bashkuar me ne. Mirë se vini. Mirë se vjetëm. Zotë Osmanaj, ju keni qënë pjesë e intreguruar e proceseve zgjedore në 2013 dhe në 2017 dhe në duke par nga afër e curin e proceseve. Sot, kur këto Audio përgjime tashmë të publikuar aprovojnë se shqytblere e votës nuk pas ka qënë një fenomen izoluar pavarësisht se janë indicje dhe të paprovuara ende. Ju jenit befasuara dhe keni diferenca në qëndrime nga ato vite sot? Pa diskutim që kam diferenca dhe unë mund të them që kam qenë pjesë e proceseve zjedhore që nga viti 2009, por kam qenë edhe më për para viti 2009, kur kemi qenë jo permanent, por kemi qenë të përkoshim. Një kësish, mund të them që kemi vëzhgu zjedhjet që nga Korea ju këtë dejnë Meksik dhe kështu që kam një eksperiencë gjatë në proceset zjedhore dhe kur dhe gjaj këto sot që i dalin, që është të vërteta unë ngele i habitur, por jo shumë i habitur, sepse indicjet tila ka patur dhe informacionet të rëthore të neve kemi patur dhe tani mund të them që e ndjej moralisht vetën keqë që neve kemi certifikuar zjedhët e vitit 2017, pasi ka pas shumë indicje, qoftë për ato, qoftë edhe për këto dibrës që dolën sapo dolën përgjime dje. Ë, këtu fillimisht mund të them që është shkelur ligji. Në radhë të parë shkel kushtetuta e Shqipërisë për zgjedhje të lira dhe të, të, demokratike dhe dyta janë shkel dhe të gjitha procedurat e kodit zgjedhor për lirinë e votimeve. Pavarësisht se drejtësia nuk ka folur ende dhe këtë dosje kanë fjetur tashmë prej koshe dhe pse opozita po për i përmend prej më shumë se 3 muajsh, në fakt edhe më shumë se një viti, ka indicie të cilat sot janë prezantuar para opinionit publik. Në këto kushte, çfarë mund të themi për krimin zgjedhor ndër vite në Shqipëri? Unë mund të them që krimi zgjedhor nuk ka qenë në përmasa të tilla vite më parë, absolutisht. Nuk ka ndodhur ndonjëherë që të ketë krim zgjedhor kaq kaq te niveleve të larta, mund të them deri te nivelet e ministrave dhe kryeministrit dhe këtu duket me këtë përgjime që kërëministrë dirigenti kërësor në intimidimin dhe në blerën e zjedhive. E vërteta është që zjedhët e 2017 për mendimin tim kanë qenë zjedhët me procedura më të këqia nga, nga gjitha zjedhët e tjera dhe jo vetëm që nuk janë arrit standartet e larta, por që nuk janë zbatu edhe gjitha procedurat e kodit zjedhor dhe në rrallë parë mund themë përdorimi për burimeve publike nga qeveria, është një shkele flagrante e ligjit dhe qoftë me procedurat e kodit zgjedhor me nenet e kodit zgjedhor qoftë edhe me nenet e kodit penal janë procedura janë veprime të dënueshme Ju dhe eksponent të tjerë keni thënë vazhdimisht se konstatime pa ka pasur edhe aso kohë. Megjithatë, nuk ka pasur ankimime në kanale zyrtare. Pse ka ndodhur kjo? Ka qenë për mungesë provash, faktesh? Unë e kam deklaruar publikisht dhe në mbledhjet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, por dhe kur është bërë certifikimi përfundimtar i këti procesi zëllëvër të vitit të 2017, që Komisioni Qendrorë Zjellë asë një nuk mund të organizojë zjellët të lirat demokratike dhe nuk e ka për dëtyrë, por Komisioni Zjellëvër administronë procesin zjellëvër në zbatim të kodit zjellëvër, dhe ligjit Dhe për këtë, për organizimin e zjellëve të lirat demokratike, për mendimin tim, përgjësin e ka qeveria, përgjësin e plotë, sepse për qeveria i ka të gjitha instrumentat shtetërore për të organizuar zgjedhje të lira dhe demokratike. Dhe në këtë momente, në procesin e blerjes votave dhe të intimidimit të votuesve, ne nuk kemi mundësi dhe aftësi, nuk kemi struktura të tilla si komisioni qendror që, i zgjedhjeve që ti evidentojmë evidentojm këto. Por janë strukturat e shtetit, prokuroria, shërbimi informativ kombëtar, gjykata dhe këto janë përgjese duke marr parasysh që qeveria i ka të gjitha këto kompetenca për, për të përdorë. Me gjitha të a penalizohet kum, puna e Komisioni Qëndror të zgjedeve, edhe pse ka vetëm pjesën e administrimit në qovë se flasim edhe për zgjede të 30 qërëshorit, të cilat ende nuk e dim nëse do të zhvillohen apo jo? Komisioni Qëndror të zgjede penalizohet vetëm në të momente kur ka prove fakte dhe bënë bëjnë ankimimin, bën ankimimin forësat politike. Në të momente, për gjitha vendimet që mërë Komisioni Qenërorës Zjedhve, të cilat certifikohen nga kolegjës zjedhore, në qofë se Komisioni Qendrorë i Zgjedhjeve merë vendime në kundërshtim me procedurat e kodit zgjedhor, atër penalizohet. Por pra, në këtë në rast, nëse për në... retrospektivën, puna e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve përjashtohet nga ky lloj penaliteti. Për sa i përket çit vlerës votës dhe individimit zgjedhësve. Ndërsa për sa i përket burimit për përdorimit të burimeve publike, në moment në momente që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i i verifikon dhe paraqiten ankesa nga subjektet garuse në procesin zjedhor, atëherë Komisioni Qendrori Zjedhve merë masët e dura dhe në kapitullin e sankcioneve janë të përcaktuar edhe denimet që fillojnë nga gjoba dhe në penalitete me me burg. Besoj se ju e mbani më të mirë. Aso kohë e Komisioni i Qendror i Zgjedhjeve sa rigoroz dhe serioz është treguar me këto kryerjen e verifikimeve në teren për burimet të ardhurat dhe financimet e partive politike. Për mendimin tim duhet ishim treguar çik më serioz ose më korrekt dhe sepse zëra ka pas. Dhe nevetmësh masoret e dhura, po e përsëriti edhe një herë që përgjithsinë prezidente lira dhe demokratike ka vetëm qeveria. Dhe në çdo shtet, jo vetëm në në shtetin shqiptar. Ë duke verifikuar këtë përgjithimin që janë më aktualisht një një vend të vogël, siç është Shqipëria, me një elektorat të vogël, afërsisht një elektorat që e, kalon, do të them, pak diku 3 milionë zjedhes, por që gjysma nuk jetojnë në Shqipëri, që është e vërteta, intimidimi zjedheve vlerë dhe blerja zjedheve ndikon shumë në rezultatin për të zjedheve, dhe në shdo qeveri që aktualisht e ka qëllimin për, për ti manipulu zjedhet, mund të realizohi këta me shumë pak letësri. Ju rekujtoj se këto zëra janë përforcuar asako edhe nga rekomendimet e ardura nga OSBO dirë të cilat flistin për shqytë bjerje në votës është e vërtet, kemi besidu edhe me veshgust e osobe o dirit, kanë qfa shqecimit e tyre për Shqiblerën e votës, një dhe forcat politike, forcat opozitare politike, në atë ko, kanë pas shqecimit e tyre, por në Komisionin Qendrorë Zilë nuk kanë ardhë provë dhe fakte për Shqiblerën e votës. Neve kemi pa dhe nga media që aktualisht ka pas Shqiblerën e votës, më kujtohet për në zilët e dibërës, në zilët për kërëtarën e bashkisë dibërës, ne dhe më kujtojtë që një nga televizionet shqiptare kanë zjerë një zonjë atje që i kishë në afru 20.000 lek për bjerën e votës. Këshu që ka pas zënër tila, ka pas edhe për intimidime. Por vetëm ka ishë ndërkaj sot, opinioni publik është një orë me djetra videopërgjime dhe pritën dhe të tjera. A do të shërben këto si në lojë refleksioni për administrimin e proceseve të arshme zgjedore, apo besoni si do të prevalojë neglijenca sërish? Unë mendoj që në radhët parë në shdo shtetë normal, e me daljen e këtyre përgjimeve dhe që janë faktike këto përgjime, në radhë të parë gjithësonat përgjies do shkojnë para të bankës së akuzuarve. E dyta, në çdo shtet normal demokratik, ku ka një qeveri demokratike, kryeministri dhe gjithë ministrat që janë përfshirë në këtë proces do të japin ndërhëqje më njëherëshme në kushtet aktuale. Dhe për ndryshe nëse kjo nuk ndodh, përsëri rrezikohen zgjedhjet në çdo proces zgjedhor janë të rrezikuara edhe më mbarë e të presim për 30 qëshorën, unë ju falendroj që ishtë këto mëngjes këtu. Për 30 qëshorën, mendoj që zdo këtë zgjelja, maksimum më të këtë votime dhe pak votime, pak votus, dhe që të këtë zgjelja, unë e kam presit dhe disa herë tjera, që të këtë zgjelja, duhet të këtë qa zgjelja, duhet të këtë dy ose më shumë objekte për të zgjelja. Alternativ. Aktualisht s'ka asni alternativ, fatkesisht s'ka asni program, i vetëmi program dhe i vetëmi që bëhet sot në këtë fushat zgjelja, është një foshat zëdhorë për mendimin tim që nuk është parë në i hërnë vendin tërën, për asë vendet e tjera, këtu vetëm për nuk ka alternativ, nuk ka zëdhorë dhe këshu që ka disa vetime dhe vetëm akuza për opozitën. Asi gjatë tjetër s'ka. Do të nduhet presim për produktin, zotë Josmane, falim derit. Falim derit e nga jo.